Korpusi Elitar i Gardës Revolucionare të Iranit urdhëroi të gjithë anëtarët që të mos përdorin asnjë lloj pajisje radio marsëdhënëse apo me val pas shpërthimeve të ndodhura në Liban, ku shumë anëtarë televizjes Hezbollah mbetën të vrarë nga shpërthimi këtyre pajisjeve në të njëjtën kohë javën e kaluar, raporton agjencia e lajmeve Reuters. Një nga zyrtarët e sigurisë iraniane tha se një operacion në shkallë të gjerë është duke u zhvilluar për të inspektuar të gjitha pajisjet dhe jo vetëm ato të komunikimit. Sipas tij, shumica këtyre pajisjeve që përdoren në Iran nga Garda Revolucionare e këtij vendi janë të prodhuara në Teheran ose të importuara nga Kina dhe Rusia. Sipas Reuters, Irani është i shqetësuar për infiltrimin e agjentëve izraelit, duke përfshirë iranianët që paguhen nga Izraeli, dhe një hetim i plot i personelit tashmë ka filluar. Kjo përfshin shqyrtimin e llogarive të tyre bankare si në Iran dhe jashtë vendit, si dhe historinë e tyre të udhëtimit dhe ato të familjeve të tyre, tha një zyrtar i sigurisë lartë në kushte anonimati. Në një sulm të koordinuar, pajisjet e komunikimit shpërthyen të martën nëpër bastionet e Hezbollahut në Liban. Të mërkurën në një sulm të dytë, qindra radio marsëdhënëse të Hezbollahut shpërthyen. Përpasoi 39 persona humbën jetën dhe mbi 3000 të tjerë u plagosën. Për këto shpërthime, Hezbollahu fajsoi shërbimet sekrete izraelite, akuzat të cilat Izraeli nuk i ka pranuar.